kërcënimi që bën për veto në B është mendje lehtësi. Pse është mendje lehtësi e ti? Nuk e di ç'është ky sonjë fare. Introduktori dhe iniciatori për të futur Shqipërinë në B është Washingtoni dhe Berlini. E lëm Washingtonin më njëherë. Berlinit i kanë 200 miliard euro borxh. Ky president do t'i bëjë aty represion për Shqipërinë? Pra nuk e zgjidh ky problemi shqiptar, ju them. Nuk bëj ndonjë presion për veten. Dal të mbaroj, unë të lutem, nuk e zgjidh ky problemi shqiptar, flet kot sallat fjalësh. Problemi shqiptar e kanë fuqitë mëdha. Ky është një njerëz i shkretë dhe është hall. Lip këtu e lip në Moskë. Vajti në Moskë mendoj Tsipras si se do gjendë para në Moskë. E kthyen duar bosh. Të lutem. Janë hallin e tyre, të vazhdojnë hallin e tyre, ne kemi shtetin tonë. Nuk ka që duhet fare presidentit grek, nuk i duhet fare se çfarë dhënie ka Shqipëria me Prishtinën. Nuk i duhet fare ashtu si s'ta duhet me fare se çfarë dhënie ka ky me Kiprën. Fare. Është çështje e tyre. Ata janë shqiptar dhe ai shtet shqiptar. Është shtet shqiptar i pavarur sot. Pse si e bën politikën Shqipëria me shtetin e pavarur, me shqiptar punën e saj. Nesër mund të jenë federat. Çfarë ai? Çi duhet atij? Popujt janë në vetëvendosje. E para kjo. E dyta, çfarë kërkon prona? Cilat prona ju lutem? Cilat prona? Juve pronat, për pronat minoritetet greke, a dhajnë dhe rogja. Nuk e dhajnë djatha. E djatha, zotri, nuk ju jepte asë një hektar tokë. Ja u dha parti e punës me ligjin 7501 takzoni. Nuk e kanë të sigur të pronën, sepse nuk jepet prona me ligjë, pa shpërblim, me gjitha të, ne do respektojmë ligjin, është i mira, pas është i mirë. Ne jemi treguar humanistë të mdhej, njerëzve që s'kishen asë një metër katëror truall në Gjirokastër, ju ka dhënë pronë. Ju lutëm, ju ka dhënë pronë të shqiptarve. Bravo, të lutëm. Êshtë humanistë të qa kanë të pronë, letë mbarojë. Letë mbarojë unë të lutëm. Letë mbarojë, qëfar ka këtu me pronë atë që shketsojë, të lutëm. Andresoj, unë jam të duruar të flasë, më sulmon mua në të gjitha drejtimet. Ty, se ty, më të përsh e misionë, të më dhejmë, të përsh e dalesh njëllës. Leja njëllës, të flasë për darëve të... Po e për një e presidentet të tuaj. Së fatë, arritë, ti... A presidentet të greqë, funga me ty, tjerë të shqiptar. Në kjo se jenë njëri autoritar, unë jam shqiptar, po jam dhe grek. Po jetë e prava. Nuk të lejoj të flasë për presidentet me të mejlyra, nda pak kësus për të ti. Ore, zotri. Me të gjona po jo. Me të gjona po jo, pra po të them edhe njerë. Unë nuk të lejoj të flasë për presidentet Ashtë të lejoj të flasë që në kanë falur tokat. Tokat në atakojnë janë tonat. Si ku i mërë t'ju? Si, po ti ku i gjete? Unë ku i gjete? Po, më thuaj ku i gjete? Ore, zotëri inderuar, po, kur është bërë Shqipëria shtetë, s'ke pasë pronë. S'kam pasu, jo, pse jo. S'kam pasu? Kush nuk e marr? Kush nuk e marr? Ashtu që ndar. Kush e ndar? Kush e ndar? Je i ardhur në Shqipëri. Kush e ndar? Kush të ndar? Je i ardhur nga Anadolli. Po, je i ardhur nga Anadolli. Kush të ndar? Ja, se mos e sedim ne origjinën. Ora, nga Anadolli. Ora, më jeni ke tim të të ardhur. Ju kanë respektuar. Unë kam qenë atje. Ju kanë respektuar. Mora zotri ndaruar. Ti je i zotri ndaruar. Do më lësh të flas mua. Jo, nuk do le të flas mua kur më dëgjoj. Të më thosh se jam i ardhur në trojet të mia. Kush je ti, more? Kush je ti? More zotri nderuar. Po more zotri nderuar. Kush je ti që më thua mua jam i ardhur drejt të mia? Erdhë me to ka mua ti. Po. Ço vjen rënd? Mbarove. Ço mbaroj? Nuk të le të flas me këtë gjuhë. Pse ke frik? S'kam frik. Po s'kam frik se jam budalle ti. Po mirë, po na. Jam budalle ti, do të më ofendon. Do të më ofendon. Fyer që mbaroj. Mbaroj pa shkëmbë. Çështja e prona me zotrin. Çështja e pronave zotri. Ai çdo të përfirje për arsye kombëtare. Po, kombëtar. Po si more? Çështja e pronave zotri. Është një çështje që është në favor të shqiptarëve, se kanë qenë pas një pronë dhe është ligji 7501, reforma agrare e Partisë Punës në 91-shin, ju dha tokat. E para, e dyta. Për sa i përket konfliktit, për sa ju thashë atë, për këta së lënë bëjnëzhurëm, nuk ka që duhet presidentit grek se çfarë marrëdhënie ka Shqipëria me Kosovën. Atëherë pse flet? Flet sepse ka një rrëgjallim të tharmit shqiptar, Merkeli i tha Tsiprasit, ke 3.000 fshatra shqiptar atje,
merën me politikë, mos u merëni me pasione. Pra, politika greke në këtë rënjë që ka vetë dhe në ngritën që po kryon shteti shqiptar, fillon të flasi prona kanë shqiptarët atje zotri, deri në patra, e ditja përja. Se ju duket, janë pronat e qambe, zotri, këtë do t'i marrin shqiptarët. Me referimet e Merkelit, kotë se koti, Spartak një la mund t'i gjej audiencë ku të doj, ta abuzoj me terma dhe me deklaratat të pa qena, po jo këtu në praninë time. Dakor, po ti po. Dakor, jo të lutem shumë, po, jo pra, se na ti po e bën replikën tënde. Bukur fort. Po jep mendimin. Jo, po nuk dorim të bëjmë të replikë këtu, duhet se janë gjëra të tjera, do vërtetim të mirë me ngjelën tani se do të ngjela gjë. Si po të po, jo më se bën të jemi solidë. Tani më vjen ke. Çfarë vike ty në gjë kasë, pa ne. Ti ke pranon. Ti si e pranon? Ti si e pranon atë që thotë? Ti nuk do të thuash mua, u po tela ke lokali çini ti. Apo na bjen, nuk do të jep jash njerëz se do të bëjmë sa po forcohet Kipria. Po vjen keq, po jo më jo. Unë do dëgjoj pak forma e tani të lutem. Po jo, ti do të dëgjoj pak forma. Ale të bëj si doj. Kushtoj jo them ndonjëherë. Do të dëgjoj pak forma. Jo them ndonjëherë. Zoti Barka. Zoti Barka. Të lutem shumë. Po unë do pranoj. Zoti Barka dëgjoj me vëmendje. Dëgjoj me vëmendje. Mos u bë vendos tani. Zoti Barka. Ta mbaroj ta marrësh ti. Tani. Dëgjoni me vëmendje, po forcohet Shqipëria. Kanë ikur, po ikin dhe do ikin të shiturit. Ruajuni se ka krime kundër shtetit në gjithë botën. Ju lutem, prandaj ju lutem, qëndroni të qetë. Të drejtët e shqiptarëve nuk i ndaloni dot ju. Rini këtu. Janë të drejtët e shqiptarëve zotëri ndaruar. Po i mbrojnë fuqitë e mëdha. Ata të cilët, fuqitë e mëdha, të cilët i kanë dëmtuar, po i mbrojnë. Ju lutem. Edhe njëherë, shqiptarët janë ata që flasin shqip, zotri. Ku flasin shqip, janë në përkrajën tonë. Ka në Greqi, apo s'ka në Greqi që flasin shqip, atë e din historianën. Dhe e din dhe politika e madhe. Ju them dhe njëherë, po të ketë prona, ne jemi të gotitur nga prona. Ka qënë fisnikri qamëria në Greqi, e din një ope. Dhe ka nërë këtu 300.000, i kanë shpërgurë nga prona. Do këthejnë të gjithë, pa tjetë do këthejnë. Pse? Do këthejnë të gjithë, sepse kemi artë e politika e re, e fortës albanese, e arërën e pa. Zotë Gjej, deklarata të kësaj natyre. Ore, tëri, është dhejnë të tje, ma përgjësit vetë. Përse u do ma... Sot, jeni në cimë të pak më përbërën. Sot, jeni ma përgjësit dhe veta personal. Zotë Gjej, të pak më përbërën të të që zotë jemi shërë jamurë. Se cilit flasi, thot i dhe në ti. Zotë Rinderuar, ku të njeva, ka në Zotë Miqo, ka në Greqi, Shqiptar, ka që flasin Shqip. Ju lutë, ka që flasin Shqip, jo që janë deklaruar, do hike nga historia. Ka që flasin Shqip, po ka që flasin Shqip, do t'i mbroj unë. A tjetër? Tani. Dakor. Edhe, jo, se po flisim për minoritar. Po, po, po. Po juve thoni që s'ka në Shqipëri, në Greqi fare njerëz, ju lutem me njerë. Nuk marë zotë i Gjej, ti si e di historinë, në Greqi nuk ka njerëz fare që flasin Shqip, e dini ju që deri në vitet 30, deri në vitet 30, sa që mbretëria këtu, ju lutem, ju lutem me njerë, ka pas shkolla Shqipe në, orë, dale këtu të thëmë, e dini ju që ka një marveshje me disë Shqipërisë, dhe Greqisë në vitet 30, për shkolla, për shkolla, Po më përës përta kjera, atë të themë mund ti, këtë flasësh... Nuk të le para jo, së shfajim. Duhet të keshë një personalitet. Ti nuk e ke humbur personalitetin, fletë si burgazhia po. Fletë si burgazhia po. Zëzhej do...